Radio. Albania Radio. Në këtë pjesë të tretë të Live from Tirana, unë kam kënaqësinë të kem në studio një artist krejtësisht unik në llojin e tij, jo vetëm në mënyrën se si bën muzikë, por edhe vizualisht. Është Kleidi Dervishi, i njohur me emrin e artit si Viserlo. Mirë se erdha. Përshëndetje Erida, kënaqësi që jam këtu sot. Është hera ime dytë faktikisht në Live from Tirana. Hera parë ka qenë tek studioja e vjetër e Top Albania Radios. Dhe shumë kënaqësi, shumë faleminderit për ftesën. Tani do të pyes pak se kam vrarë mendin gjithkohës, çfarë kuptimi ka Viserlo? Dhe mua më the, por dua ta ndaj me të gjithë dëgjuesit sepse ishte një anagram shumë interesante. Patjetër. Atëherë Viserlo ka nisur që kur un kam qenë 16 vjeç që krijova atë këngën time të parë, dhe doja një emër për t'u prezantuar publikut. Nuk është se më thriste njëri me emrin tim Kleidi, kështu që un vendosa të kem një impakt ndryshe. Viserlo është një anagram e lover loser, nëse e merr lovser, Viserlo Viserlo. Dhe kështu e nisa, kështu e vazhdova. Shpresojmë ta përfundojmë kështu. Sigurisht, të qëndron edhe më pëlqen sepse është shumë e veçantë dhe shumë faleminderit. Ndryshe. Tani dua ta nisim pak bisedën me këngën tënde më të re. Aktualisht je në top list në vendin e 5, kështu që urime. Faleminderit. Është kënga 3 vite pa ty. Po, flasim pak se si lindi kjo këngë, muzika, teksti dhe të gjitha këto. Okej, okay, atëherë, 3 vite pa ty ka lindur pikërisht në banjon time të shtëpisë time. Shumë interesante se gjithmonë i pyes këngëtarët a këndojnë ndërkohë që janë në tualet, por jo vetëm këndojnë, edhe krijojnë sigurisht. Mua gjithmonë më lind për të krijuar, dhe marr atë kohën time 30 minuta para dushit gjithmonë, edhe vi vërdall në banjo. Fal Zotit që kam një banjo shumë të madhe dhe shumë rehat të rish aty të vish vërdall të këndosh edhe të kërcesh gjithashtu pse jo. Kështu që mua më kapi një frymzim, kisha pirë disa gota verë të bardhë, u bëra pak melankolik dhe thash pse jo un mos krijoj diçka ka tani në moment. Tani është një dedikim 3 vite pa ty? 3 vite pa ty është pjesërisht një dedikim, jo çdo gjë brenda në këngë është e dedikuar, është thelbi apo tematika e këngës e dedikuar, por pastaj janë shtuar edhe disa gjëra tjera për të qenë vizualisht më korrekt apo ku diun politikisht korrekt në një tekst këngë sipas strukturës që një këngë ka, të paktën ajo strukturë që un përdor gati gjithmonë për këngët e mia. Dhe ndikoi konsumimi i verës së bardhë dhe në kujtime të konsumimi verës bardhë ndikon që unë të jem më i relaksuar dhe të kem pak më shumë vetbesim kur e bëj një krijim, se gjithmonë jam shumë kërkues ndaj vetes, gjithmonë them jo, kjo nuk bën, do e zëvendësoj me këtë, edhe pastaj bëj një lëmsh, një mishmash edhe harroj për çfarë nisa. Kështu që ndikon të fokusohem. Edhe të duash atë që do të bësh në fund. Bukur. Mirë, meqense po flasim për 3 vite pa ty, unë them, e dëgjojmë edhe rikthehemi sërish. E dëgjojmë, lutem. Dëgjuam na i herë nga Yll Limani, dhe kur e pyta Viserlon për 5 artistët që kanë lënë gjurmë në jetën e tij, i pari në listë ishte Yll Limani. 5 këngët më pyetë, kështu që na i herë. Po që kanë lidhje me artistët sigurisht. Po pse na i herë? Kanë lidhje, na i herë sepse ka qenë një nga këngët që i ka dhënë buj Yll Limanit, ka qenë publikuar në lyric video, vetëm teksti, pa një videoklip. Edhe un mbaj mend kam qenë pak i vogël atëherë, jo se tani jam i madh, po më i madh. Kështu që si pasoj e kësaj këngës Yllit, najherë unë mora atë iniciativën dhe thash pse mos e bëj dhe unë një baladë. Kur e ka bërë Ylli për shumë. Ka konkurenca mes artistëve. Jo, nuk ka bëj fare. Mua më pëlqen shumë Ylli si artist, disa projekte që i ka shumë të mira, okay, edhe disa të tjera që mund t'i ketë bërë për komercializëm apo diçka tjetër, gjithsesi ka ndërtuar një karrierë për cilën një bravo të paktën nga ana ime dhe në syrin tim. Ndërkohë që po flasim për projekte të reja muzikore, ke ndërkohë një projekt që do të marrë jetë së shpejti, çfarë je duke bërë? Sepse 3 vite pa ty, tani e ka nisur rrugtimin e vet dhe do të vazhdoj. Por çfarë po ndodh me ty paralelisht? Atëherë, 3 vite pa ty, un vendosa ta krijoj dhe bëj e pa zërin tim. 3 vite pa ty nuk mban zërin tim, është i modifikuar. Sepse tani i modifikuar me inteligjencën artificiale, siç kanë filluar. Oh, okay, nice. I modifikuar me inteligjencën artificiale, sepse un doja që projekti im i radhës, për cilin po punoj shumë fort, kam diku te 3 muaj që po merrem me të,
të kishte një tjetër impakt nga herët e tjera, që normalisht dohet me zërin tim, është një këngë në shqip prap, dhe edhe pse un zakonisht këndoj në anglisht, sepse tregun shqiptar e kam pak hal në sy. Më duhet ta them këtë, por është pak i vështirë, duke qenë edhe jo, është pak si e ke parasysh i turbullt pa sens në mendimin tim, në syrin tim, por që normalisht jetojmë këtu, do bëjmë çmos që të arrim diçka këtu si fillim. Kështu që po, jam duke punuar për një projekt, mund të them është projekti në cilin un jam përkushtuar më shumë gjatë gjithë këtyre 20 e kusur këngëve që kam. Dhe shpresoj fort që gjithë kjo punë prej 3 muajsh edhe përfshirë dhe shtatorin 4 muaj t'ja vlej edhe të dalim me sukses, pse jo. Kështu që prandaj vendosa që 3 vite pa ty mos mbante zërin tim, që ta devijoja pak dhe fokusi të binte më shumë në projektin e radhës. Dhe uroj që së shpejti të dali dhe projekti i radhës dhe të diskutojmë pse jo dhe të flasim më gjatë edhe për to. Pse jo. Mirë, tani përpara se të kalojmë te kënga e dytë që kalon gjurmë në jetën tënde, dua të të vëni një provë të vogël. Më thuaj. Nëse a duhet kemi frikë apo jo, është? Jo, është thjesht okay. Për shef, për kënaqësi. Por është në një botë kështu paralele, quajë, jo në këtë realin ku jemi tani. Nëse nga ky moment dhe në vazhdim do të ishte mes një zgjedhje. Do të zgjidhje që sa herë që flet të këndosh apo sa herë që ecën të kërcesh. Do zgjidhja versionin e dytë më mirë, okay. Të kërceja, popse? Sepse njerëzit tu në Shqipëri nuk janë fort të mësuar me e ke parasysh me tipologji të ndryshme njerëzish që shohin nëpër rrugë apo në pjesë të komunitetit në cilë ka frymor rini apo ku diun. Dhe do preferoja të hecja dhe të kërceja që nëse they are going to look at me, nëse ata do më shohin mua, let's give them a show. Nuk e di pse tani që ti po flet mua më kujtohet skena e Joaquin Phoenix te Joker duke kërcyer në mënyrën e tij, është fantastike, kështu që funksionon pse jo. Do të kisha marrë make-upin me vete, besoj që do ta bëja fikse. Jo, po imagjinoja lëvizjet, jo personazhin si portret. Mirë, a do të dëshiroje të kishe një bashkëpunim, një zgjedhje, një artist shqiptar edhe një artist i huaj, që ndoshta të përshtatet me muzikën apo të provoje diçka ndryshe edhe të re? Do doja, pse jo? Un jam një person shumë i hapur ndaj bashkëpunimeve, gjithmonë nëse kënga është shkruar dhe krijuar nga un. Kjo është kurs pra. Këto të dyja duhet i bësh ti. Patjetër, sepse jo, domethënë me modestinë më të madhe them që duke pasur vite në karrierë artistët tan sikur ose po përsëriten ose po vjedhin, kështu që më mirë ta bëj un që kam shumë për të dhënë dhe hajde bëjmë një bashkëpunim, por që po, do preferoj. Me emër, me kë? Besa Kokdhimën do përmend. Bukur. E njoh edhe personalisht, le ta quajmë, dhe pse më shumë nga rrjetet sociale, jemi follow prej vitesh edhe kemi ndarë shumë gjëra, domethënë komente mbi këngë etj. Bashk dhe besoj është një artiste shumë e fuqishme në tregun ton. Ndërsa për të huaj, prap shqiptare do ta zgjedh, po le të themi Bebe Rexha. Mirë, dy zgjedhje shumë të mira. Uroj që një ditë, pse jo, kur manifestojnë gjërat son, një ditë ndodh. Kështu nuk i diet asnjëherë. Le të ndodhin. Do të shkojmë te kënga e dytë që ti ke përzgjedhur, është Nightmare. Por un them ta dëgjojmë dhe pastaj do më tregosh pak pa se çfarë dhe çfarë të kujton dhe çfarë të lidh ti personalisht me këtë këngë. Patjetër. Unë vazhdoj të jem në studio me Vicer Lon dhe e lam pikërisht e kënga Nightmare nga Helsi që zgjodhe si kënga e dytë që ka lënë një gjurmë në jetën tënde dhe tani dua të di çfarë. Atëherë. Atëherë. Si fillim, Halsey është një nga artistet e mia favorite, të preferuara, për shumë projekte apo edhe rrjedhën e jetës saj që ka qenë homeless për një periudhë shumë të mirë derisa gjeti një producent dhe bëri të famshme. Por përpos kësaj, Nightmare ka qenë kënga e parë e atij zhanri që është tip Metallica apo ku diun rock e miksuar në pop edhe më the të thash. Një mix që, i bukur. Është kënga e parë në këto zhanra që mua më tërhoqi sepse asnjëherë nuk kam qenë as domethënë nga ajo rrym. Dhe
është një këngë që unë do konsideroja shumë të fuqishme, shumë me shumë kapacitet për të zgjuar të mersi shumë emocione, të paktën tek unë e ka bër, si anger, domethënë inatin. Si gëzimin apo atë fuqin që ne të gjithë e kemi brenda vetes, por që na duhen situata të caktuara për ta nxjerrë dhe jo gjithmonë jemi taft ta përballojmë çfarë nxjerrim jashtë vetes. Kështu që prandaj kjo ka qenë një nga këngët që kur ti më pyete kush këngë ose artist ka bërë një impakt në tek ti, zgjodha këtë sepse e ka bërë gjithë këtë që unë sapo përshkrova. Bukur. Nëse muzika do të kishte ngjyrë. Çfarë ngjyre do të kishte për Viserlon? Mendoj që do të kishte mustard. Po pse? Sepse mikrofonat tek cilët ne po flasim janë mustard, backgroundi në një nga këngët e mia që është kënga ime e parë në Shqip është mustard dhe është një nga ngjyrat e mia të preferuara pas të kuqes, por mendoj që do i përshtateshe më shumë mustarda muzikës e sa e kuqja. Mendoj unë. A ka një zhanër muzikor që nuk e preferon dhe thua nuk dua ta provoj? Apo mund të eksperimentosh? Do thoja hard rockun. Nuk është se e them trozën, nuk e kam dhe kapacitetin me përballuar unë hard rockun. Por që edhe nuk as nuk e dëgjoj, domethënë mund dëgjoj një rock pop, një rock ballad, një gjë të përzier, po jo no, jo not for me. Në momentet që je, po them, pak i trishtuar, gjërat nuk ka shkuar siç duhet, a këndon një këngë që op ose dëgjon një këngë që të ndryshon me njëherë humorin? Këndoj vetëm kur kam panic attacks, kur kam atake paniku, këndoj sepse ndihmoj veten që të më kaloj. Ndërsa kur jam i mërzitur sepse gjërat nuk më kanë shkuar siç duhet, mund thyj në got, po jo të këndoj. Jo të këndosh. Pa këndoj kur jam i mërzitur, like sad mood, mund të krijoj, nuk këndoj. Dhe si është ky procesi të krijuar? Se tani telefonat të mundsojnë që ti të regjistrosh qoftë një tingull, qoftë një audio apo çfarë do. Dhe unë jam kurioztare, a është i mbushur telefoni yt me kështu demosh? Telefoni im ka mund të ketë mbi 1400 demo në voice memo dhe ka 800 tekste në notes. Shumë. Okej, okay, domethënë ke një punë të gjatë përpara për t'u dhënë jetë. Ndoshta jo të mirë, gjithave, okay, nuk po por të gjitha janë të përfunduara, por un hedh domethënë çfarë më lind në mendje ose në shpirt, le ta quaj, me hedh direkt aty që mos më ik. E zë në kafas. E mban dhe e ruan. Dhe mirë bën, sepse ndonjëherë mendon se do ta mbash mend diçka dhe pastaj. Nuk e mban mend asnjëherë. As vet nuk e di se si u zhduk nga kujtesa jote. Nëse do të ishe një instrument muzikor, çfarë do të ishe dhe përse? Okej, kjo më kapi shumë të pa përgatitur si rall hair. Por që tani unë të isha një instrument muzikor, po ne të gjithë instrumentve muzikor i bijem. Si po, mund të isha unë një instrument? Po, tani prandaj thash është një botë në botën time reale ekziston paralelisht në një imagjinare. Dhe tani të çova atje. Okej, po e marr në konotacion tingulli, atëherë do preferoja të isha piano. Më pëlqen më shumë tingulli që ka sesa çdo instrument tjetër, e ka më të ndjerë, më të lidhur me emocionet. Mua më pëlqen piano në veçantë, kështu që më pëlqen si zgjedhje. Ku e shë veten në 10 vitet e ardhshme, po them? Përsa i përket muzikës, artit, nuk e di, a do merresh më seriozisht me pikturën gjithashtu? Me pikturën nuk jam marrë ndë njërë seriozisht, me të drejtë, kështu që kotët gënjej. Sepse në moment që unë studioja pikturë, vurare një imponim të të mërshëm, që ti duhet të bëje gjërat si që ti thonin dhe jo si që ty të lindin si një artist, dhe për mua imponimi është ajo që vret edhe vdes
emocionin apo edhe krijimtarinë. Kështu që pa, të më imponosh mua diçka është i bësh vetes një dëm shumë të madh. Është një shprehje që thotë mësoj rregulla dhe pastaj mësoj edhe se si ti thyesh rregullat. Po patjetër. Unë mësova në reverse, mësova si ti thyej pastaj e bura re çaj ishin. Se duhet të mësojmë gërmat që të arrijmë të lexojmë. Kështu që edhe pastaj ti mund të përdorosh ato si të duash. Ti je një ide, por ku është e vërtet vete në të ardhmen, në 10 vitet e ardhshme? Vete në të ardhmen, unë asnjëherë nuk më pëlqen mendoj realisht për të ardhmen, sepse asnjëherë planet e mia nuk dalin. Por që së fundmi kam nisur të manifestoj edhe sikur po më realizohem pak nga pak, normalisht jo vetëm manifestimi e ka gjithë barrëm mbi supe, po edhe gjithashtu edhe puna e fortë që jam duke bërë, edhe mundi që koha që jam duke i dedikuar gjithë gjës, por që të pak të në preferencat e mija në 10 vitë arshme, të lutem jo në Shqipëri, kushdo që është duke më quar. Okay. Ku do të ishte zgjedhja jote? Në Spanjë, definitivisht. Okay. Kuptohet. Mirë, duke qënë se jemi në fund, do përmondim pak edhe këngën e tret që ka lënë një gjurën dhe do më tërgërë shumë shpet pse kjo përzjedje. Atër është Rita Ora, Let You Love Me, apo Let Me Love You, Let You Love Me, Let You Love Me. Gjurën pas ka lënë, do thoje ti, por që ka lënë realisht një gjurën, sepse ka qenë një këngë pop, që unë në momentin e parë që e dëgjova thash kjo është sikur e kam bërë unë. Dhe e dëgjoja për të gjetur një kleç që jo e ka bërë Rita dhe gjithmonë mendoja se e kam bërë unë. E kam pasur dhe rington, zile telefoni dhe gjithmonë më ka pëlqyer te imansa dhe kushdo që më pyet se kush kënga më e bukur e vitit thoja këtë. Kështu që për këtë arsye e zgjodha. Ok, bukur. Mirë, ne unë dua të të falenderoj një herë që ishe me ne. Të uroj një ditë të bukur në vazhdim dhe do të mbetemi në kontakte edhe për projektet e tua të reja dhe të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Gjithashtu do në ty në emisionin tënd dhe çdo gjë tjetër që të doje bardha zemër. Faleminderit shumë. Mirë, miq, ne kemi ardhur në fund apo do dëgjojmë Ritën edhe pastaj bëjmë atëtet e fundit danko? Dakor. Shkojmë te Rita Ora dhe rikthehemi shumë shpejt. Miq, kemi ardhur në fund edhe për sot. Unë dua t'ju falenderoj të gjithve për dëgjimin, dua të falenderoj DJ Danko, i cili më ka bërë shoqëri të shkëlqyer për këto 3 orë. Ndërkohë, në fund siç them unë, mos harroni, marrëzia vjen kur ke përgjigje për gjithçka, por mençuria vjen kur për çdo gjë ke një pyetje.